Kapisha vorret, shumë u mërzita, po pata qef mi pa. Djali murë dhe erdhë me djalin me rejën, me fëmi. Qysh po nihesh që ke ardhë sot në Prekaz? Shumë mirë, po më vjen, po mërzitna, u mërzita shumë. Kapisha vorret, shumë u mërzita për liri, për neve kanë bo këta, po pata qef mi pa. A je konë një herë tjetër? A? Ja, kurrë s'jam konë, sa të cefte. Djali murë dhe erdhë me djalin me rejën, me fëmi. Patëm qef mi pa. U mërzita pak, po shka me bo. Prej cilit vend keni ardhë? Po, pej Ferizajt. Pej Ferizajt. Çka do të thotë për juve ranja e gjithë kësaj familje për liri? Çka do të thotë? Shka me thonë, Krejt shqiptarët nihen keq. Përgjithësi, shqiptarët nihen keq, po. Tashti çka me bo, qashtu edhe fatin e kanë pas. Kanë luftu për Kosovë. Inshallah Zoti ja bon leht në dynja dhe ata me siguri e kanë fitu xhenetin. Shumë faleminderit. Po. Faleminderit edhe për juve, e kalofshi mirë. Faleminderit. E inshallah nuk nina keq mo, mas Zotit. Faleminderit.